Deputetja në radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, Ganimete Musliu, thotë se pret që si parti të dalin mjaft mirë në këto zgjedhje, siç thekson ajo, as sa të nxjerrë Kosovën nga agonia në të cilën e ka futur Albin Kurti. Musliu në një prononcim për Blic shton se PDK vazhdon të mbetet forcë kryesore në vend, ku thekson se kjo do të reflektohet edhe në rezultat. Për fund, deputetja thotë se vendi ka nevojë për një zgjim dhe se koha është më 28 dhjetor. Pres që PDK-ja të dalë mjaft mirë në këto zgjedhje, aq sa ta nxjerrë Kosovën nga agonia ku e ka futur Albin Kurti. Fal strukturave të mirë organizuara dhe votuesve besnike dhe dashës, PDK vazhdon të mbetet forcë kryesore në vend, duke pasur parasysh punën e vazhdueshme në terren. Besoj se kjo do të reflektohet edhe në rezultat. Kosova ka nevojë për një zgjim dhe koha është më 28 dhjetor, përfundoi ajo. Tari Drenasi të Ramiz Ladrovci ka reaguar pas deklaratës së kryetarit të PDK-s Bedri Hamza, i cili ditën e premte deklaroi se s'ka ndonjë vendim në PDK që thotë se Ramiz Ladrovci është përjashtuar nga PDK-ja. Ladrovci në reagimin e tij ka shkruar se uniteti është kushti fitores për ta ndryshuar gjendjen e Kosovës. Përkundër deklarimeve të mia të qarta si rrezja e diellit, mjekulla rreth Drenasit nuk po hiqet. Për fat të keq nga disa eksponent, gjendja po promovohet normal dhe disfata po paraqitet fitore. Mësimi nga Drenasi siç shihet nuk pati efekt. Reflektimet në opinion nga ndonjë eksponent i lodh me ligjërata Koti apo nga zoti Hamza që synon të barazojë shkakun dhe pasojën. Kjo nuk është rruga për ta fuqizuar partinë as degën. Uniteti është zotimi i përkushtimit për qëllime më të larta se fati një dege apo individi. Uniteti është kushti fitores për ta ndryshuar gjendjen e Kosovës, e cila qëndron mbi çdo sakrificë tonën, ka shkruar Ladrovci në Facebook. Ai duhet të shtoj se situata në PDK kërkon ridefinim të qasjes dhe metodave të veprimit politik dhe organizativ. Kjo mund të bëhet duke u shërbyer me gjuhën e fitimtarëve me vizion, pa kushte dhe pa hile. Shkurt pa mësia politike do largohet nga politika krijuar nga heroin tanë të luftës dhe paqes, duke përfaqësuar breza të tërë me përkushtim adetar për Kosovën dhe shtet me vlera euroatlantike, theksoi mes të tjera ai. Ndër të tjera, Ladrovci deklaron se keqbërësit e bedelat politik do të mbesin shenjë dalluese e partisë shtet formuese dhe shtet ndërtuese.